Bismillahirrahmanirrahim, emrin Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falëndërimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Jemi vëllezër të dashur tek respekti i prindërve. Dhe tham të xhuman e kalume që do të tregojmë historinë e hoxhe dhe është e regjistruar që e ka fol vet për dy ngjarje që i ka ndodhur me babën edhe me nonën e tij. Tregon ky hoxha kur ka qenë fëmijë i vogël, babës vet i ra ismunje. Ismunje e rënd dhe në atë kohë në Kuvajt, është Kuvajtian ky, ka pas edhe mjek të huaj. Edhe njëri që i bëri shumë shërbim babës tha, ishte anglez. Mirë po i boni aq shërbim sa që nuk ishte pan ai herë. Dhe aq shumë u ndiku baba tha prej atit, sa që tha filloi duke i urryer të gjithë hoxhallarët, imamlarët, edhe më detyronte edhe mua që të shkojsha ti puthsha dorën atij. Me dhun, unë fëmijë i vogël. Edhe gjithmonë her pas herë mas i u shëru, shkonte i bonte vizit. Mirë ba, kalun vitet që unë i duke u rrit, u kap mas fes, lëshojën e i qik mjekër, edhe kalun, edhe e shikon të fmin e vet me i not. I not i vjetër. Rëtullohen ditët, edhe baba i paralizohet. Baba i paralizohet. Mirë ba, në atë kohë nuk ishte më ai mjeku. E tha, vallaj, tha, i kam rrit babës, tha, ke koka, tha. I rria ke koka. Sa që paralizu komplet, nuk, as për nevojat personale nuk dilte. Vallahi, tha, betohet. Vallahi, tha, shkojsha dhe pastrojsha me durët e mia. Sa që më thonë të baba, o birë, thot, jo, ti jene me mjekër, jene fetari mirë, nuk takon kjo gjo. O babë, jo, thot, mu kështu më mëson feja për respektin ndaj prindërve. Masi u rregullu baba, u normalizu gjendja e tij, deshi Allahu që ky respekt nga djali u bë shkak që babës t'i hapet zemra dhe t'i filloj t'i duj muslimanët. Nga ajo që i urrente, filloj duke i dash, e filloj duke i falë namazin. Mos kujtoni ju se po që në vendet arabe, në Kuvajt, Katar, Arabi Saudite, kudo ku me qenë, nuk ka nga një që e lene mazin, në është ta bo dhe më tepër. Ke edhe këshu dhe ashtu, pavarësi se e përgjithshmja është më e mirë se sa e keqja. E keqja është më e pakët. E po ta shofësh vendet tjera, e keqja është më shumë. Por se i gjenë, pra mos të duket habi nëse do të marrësh vesh se dikush i nuk falet. Pra edhe baba këtij hoxhe kishte arrit në atë gradë që as nuk u falte më. Edhe desh Allahu subhanahu wa taala që prej këtij respekti ti udhëzohet baba. Një rast tjetër që e tregon ky hoxha, tha, pa të mdal me fëmijë, tha, duke gjujt për peshk. Nga që ati e kanë jetë peshkimi me babën e vet. Edhe kishte marrë edhe ky kalamajt si herë i kohë me babën e vetë. Thot, ne dalim për peshkim, thot, vetëm kur na fillon një rebesh, breshëri i papa. Thamë se, marum. Tha, filloj u mush varka me breshër, edhe deri sa arriti breshëri deri ke gjunjt, dhe unë fillova mos t'ini më komët, gishtat e komëve. Dhe thot, i them qunit, o birë thot, s'po i ni më gishtat e komëve. Aq ngrimo. Edhe filloi çuni, tha, e hapi atë breshrin, e largoi, edhe tha, vallahi, tha, filloi edhe i futi gishtat të kombëve të mia, i kapi me gojën e vet. Deri sa u ngrofën, edhe e nia i thash, o bir, tash ti po ni ngrohje. Tani po ni ngrohje. Dhe tregon, mu kujtu në ato momente, tha, i histori me nonën time. Kthehen ditët,
Edhe tha, vallaj, thot, nona ka qenë e smume, thot. Edhe kishtë afru komët, thot, ke soba e druve. Mirë po aty pa e një, thot, asaj ishin djek, ishte djek për cëllu koma, thot, gishtat e komëve, sa që një të qërapet ke komët. E në tha, vallaj, thot, ja kam kap me gojën ti me nonës gishtat, thot, deri sa ju zbut mishi, thot, edhe ja hoqa qërapin, thot, edhe ja mjekova plagën. Edhe thot, vallahi thot, për këtë respekt prindërve, për këtë pak respekt, më ka dhonë Allahu i madhëruar prej fëmijëve të mi, prej respektit tyne shumë e më shumë. Pra, le ta di çdo njoni se si të bësh do të bëjnë. Qa të bësh do të bëjnë me ty. Edhe të dyja këto historit i ka të regjistrume. Vetë i tregon vetë, ky hoxha zoti e rujtë. Pra vllai dashun, nuk duhet me folë shumë. Si të kesh bo, do të gjesh. Në qovë se do t'i mash prindrit mirë, do t'i respektosh. Ti mash më plomë dorës, ashtu kanë për t'majt edhe fmitë ty. Në qovë se do i bosh dhullum, e njëta monedh do t'kthehet kur ti t'arish në pleqni zoti me madhin e vetë narujt. Edhe në qovë se prindrit, noshta nuk janë fetar, noshta të rafin me të pengu nga feja Allahut, në ato çështje ku kemi halalën dhe haramin, është pun tjetër, nuk ka bindje ke këto. Gjonat e tjera, ri maj, ri qiri prinderve, ri dhe maj mirë. Noshta çdo kushi, sidomos ka mosha madhore, mund ta ketë një gjuhë në histori, ose mund ta ketë jetu në fshatin, në venin ku ka jetu. Pra, gjithë se kushi e ka një gjuhë, po lumë ai që i një gjën këtë histori e këtë gjona dhe përkujtohet edhe reflekton. Transmetohet në hadithin nga Abdullah ibn Umar, radiallahu an, ku thot, ka thonë profeti sallallahu aleyhi wasallam, rida rabbi fi rida lwalit, wa sekhatur rabbi fi sekhatil lwalit. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kënaqësia e Zotit është ke kënaqësia e prindërve. Pra kur ti ke kënaqë prindërit tuj, dije se ke kënaqë dhe Allahun subhanahu wa taala. E nëse ti i ke mërzit prindërit tuj, dije se ke mërzit dhe Allahun subhanahu wa taala. Pranaj ka thënë njëri prej sahabeve, Allahu me madhnin e vet nuk i pranon tre gjona pa tre gjona. Nuk i pranon tre gjona pa tre gjona. Nuk e pranon bindje ndaj ti derisa ti bindesh profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra thush që unë i bindem Allahut dhe ta lesh sunetin e profetit më një anë, nuk pranohet kjo gjë. Thot, dhe nuk pranohet namazi derisa ti japësh zekatin. Allahu subhanahu wa taala në shumicën e ajeteve në Kur'an thot, falini namazin në formën më të përkryer, jepni zekatin. I ka bashku të dyja. Dhe ai i cili e fal namazin, ka mundësi me e dhon zekatin, nuk e jep zekatin, ka pikpyetje të madhe këtu. Dhe tjetra thot, Allahu nuk e pranon respektin ndaj ti derisa të respektosh prindërit. Derisa të respektosh prindërit. Dhe në surën Isra thot Allahu subhanahu wa taala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Dhe ka gjykuar Allahu subhanahu wa taala, ka urdhënuar me madhnin e vet që mos ta adhurohet askush për pos ati, si takon adhurimi askujt përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ti drejtohesh vetëm Allahut me përulje dhe përgjërim. O bil walidejni ihsana, dhe respekt dhe mirësjellje ndaj prindërve. Gjykim urdhër prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Në disa hadithe i dashmion sallallahu alaihi wa sallam, e ka vequ njërin nga prindërit më shumë se tjetri. Një ditë për i ditësh,
Njëri nga sahabët i vajti profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, kujt i takon më shumë ti respekti? Kujt i takon më shumë ti respekti? I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ummuk, nona jote. E pyet përsëri, po pastaj? I thot nona jote. E pyet për së treti, po pastaj? Nona jote, tre herë ja ka përmend profeti sallallahu alaihi wasallam që respekto nonën më shumë ti. E pyetit katërtën, baba. Sepse nona do lodhët mos shumë ti me fmin, do vuj mos shumë ti me fmin. E ka atë sikletin mot-mot, është më e dobët, është më e dhimshme. Jo kjo me lonë më njanë babën, por se më është morë parasysh edhe ajo dobësia dhe mshuria e saj. Dikushi i vajti sahabiu të nderuar Abdullah ibn Abbasit radiallahu anhu dhe i thot, unë qova me u feju me i gocë, thot, edhe ajo më refuzoj, thot. Shkoj, thot, edhe e kërkoj i tjetër, thot, edhe e pranoja të, thot. Edhe mu më kapi i notë, thot, edhe shkova e vrava. Pse pranoja të, së më pranoj mu, e vrava, ignorancë. Thot, a kam tobe unë? I thot Ibn Abasi, thot, a ke nonën gjallë? Thot, jo. E po, shko, bo tobe ke Zoti, edhe bo sa më shumë punë të mira e afro ke Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe hiku, largu. Ata i bën njësar, ta bjeri ju inderum, që transmiton këtë ngjarje nga Ibn Abasi e pyt, po pse i pyt e për nonën? Pse i the, a ke nonën gjallë? I thot, inni la a'lemu amelen akrabu ila Allahi azze wa gjell, min birri l'valide. Thot, sepse unë nuk dina i pun, që t'jet, më e afër tek Allahu subhanahu wa ta'ala, se sa respekti i nonës. Edhe sahabet nuk flasin nga menja tyne, se kanë jetu me profetin sallallahu alaihi wa sallam, edhe kanë qenë mësë shumë ti që e kërkoshin kush është puna mirë, që ta punoshin, nuk pyqin me lagojen, por se pysnin me e vepru, me e punu ata. Edhe pra ne i thot Ibn Abasi që nuk dina i pun që tjetë mësë shumë ti, që ta afron mësë shumë ti tek Allahu subhanahu wa ta'ala, se sa respekti ndaj nonës, respekti ndaj nonës. Pra, lum ai që i ka prindërit gjallë që me fitu xhennetin. Një ditë prej ditësh profeti sallallahu alaihi wasallam hypin hutbe. Dhe hypi vuni komën e parë, u ngjit shkallën e parë dhe thot amin. Ngjiti shkallën e dytë, thot amin. Ngjiti shkallën e tretë dhe thot amin. Amin është i fjalë që kuptimi i saj do thot o Allah, përgjigju kësaj duaje. Mbas i mbaroi hutben e pyetën sahabët se bëri një veprim që se kishte vepruar ndonjëherë. Se kishte bën ndonjëherë profeti sallallahu alejhi wasallam dhe ngjalli habit tek sahabët. Dhe thot i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam, në ato momente më erdhi Xhebraili alaihi salam dhe më thot, o Muhammed, raghima anfu men edreke Ramadane felem jughfer leh. Raghima anfu është si me kap në njonin prej zvergu e në me trehej zvarë prej surati, prej ftyre. Po shtrimi madh.
dhe thot, është poshtru në gradën më të ulët, ai person i cili e arrin muajin e Ramazanit dhe nuk i falen atij gjunahet. E ku mos tjeti poshtru dhe i ullë që ti get hum vlerat, ai person i cili e arrin këtë muaj të madhnushëm, ku Allahu ti ka shtu punë të mira, ti ka dyfishu se vapin e tyne, ti ka prangos shejtanët, në mënyrë që ti t'jesh vetëm i përkushtum dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, e kur vje puna ti bohësh mo shejton se shejtani. Sa e ma barkun këtë bosh, se nuk le gjotë keqe pa bo. Zoti me madhnir vetë në rujt. Pastaj thot, raghima anfu men adraka walidayhi aw ahadahuma, është poshtrua ai person i cili i ka gjall prindërit ose njonin prej tyne dhe nuk e fusin xhenet. Dhe e treta, është poshtrua ai person i cili e nigjon emrin tat dhe nuk ço salavat, nuk të përshëndet ty. Allahumma salli ala Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tani vllai dashun, ne shpesh e kena ngjuhë që duaja, lutja ditën e xhuma ka shumë gjasa të jetë pranueshme, sepse në të, në ditën e xhuma gjendet një kohë në të cilën nuk i lutet robi Allahut me i dua, vetëm se ja pranon atë. Është një orë, një minutë. Edhe ne nuk e dim atë. Kush është duke e bo duan? Më i miri i banorve qelit, Gjebraili alayhi salam, ati që Allahu i ka dhënë detyrën më të madhe, zbritjen e shpalljes. Dhe kush po thot amin, po thot më i miri i bijve të Ademit, Muhamedi sallallahu alayhi wasallam. Pra ka gjasat që tjo lutje tjetë shumë, shumë e pranueshme tek Allahu subhanahu wa ta'ala. E pra imagino, ti gjesh prindërit, ti kesh prindërit, ose njonin prej tyne, e mos të futesh më gjennet, Allahu mos nas provoft. Pra vllai dashun, i derë për dyrve gjennetit, sa i ke prindërit gjallë, e ke të hapme. Zgjidhe merë, zgjidhim e të morim neve. I derë është hapët. A ne, duhet që robi me reflektu. Sido me qenë gjendja tyne, boj respekt, maj afer, boj shërbim, sa më shumë. Se në është ta, për shkak të këti shërbimi, ti arrin të futesh, arrin ma shhapët një dyrë për dyrëve të gjennetit. Një ditë për ditësh, njëri nga tabiinët thotë, pa ta bo ca punë, thot, punë të liga, që nuk i shikoja vetëm se për gjunafeve të mdoja. Nuk i shikoja vetëm se për gjunafeve të mdoja. Dhe ja tregova këtë gjendje sahabiu të nderuar Abdullah ibn Omerit, dhe thot, nuk janë për gjunafeve të mdoja, gjunahet të mdoja janë nëndë. Kjo si përmledhje, sa ato janë më shumë se sa nëndë. Gjunafi i parë për gjunaheve të mdoja, shirku, me i boshok Allahut subhanahu wa ta'ala në adhurim, me adhuru tjetër kënd përveç Allahut, me falëndëru tjetër kënd përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, me shku me elqu besimin sa ne i kënej, me shku me marë ndërmjetësim midisteje dhe Allahut prej gurve, drujve e krijesave. Ky është shirku, edhe robi duhet i largohet, sepse sikur se thot Allahu subhanahu wa ta'ala, me të vërtet shirku është padrejtësia më e madhe, dhe Allahu me madhninë e vet i falë të gjitha gjunahet përveç shirkut. Me i boshok Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa katlu nesme, dhe me derdh gjakun, me vra njeri. Derdhja gjakut është për gjunafeve të mdoja. Dhe sidomos kur kjo gjë bëhet qëllimisht dhe me dashje, me qëllim. Zoti mos na sprovoft. Allahu me madhninë e vet ka përmendur 4 dënime
për atë që vret i musliman padrejtisht. Katër gjunahe, katër dënime që i ka vrasja, gjakderdhja. Dhe gjëja e parë që do gjykohet ditën e kiametit do të jetë gjakderdhja. Allahu na rujt. Dhe e katërta dhe me këtë do e mbyllim është me hëngër kamatën. Me hëngër kamatën. Kamata, fajdet, a gjunafi mëth. Jenë luft me Allahu subhanahu wa ta'ala. Robi nuk duhet t'i afrohet. Jo direkt edhe të shkoj, të mori e t'japi pare me fajde, me kamat. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmendur në surën Bekara dhe ka thonë që ai person i cili ha kamatën është në luftë me Allahun subhanahu wa ta'ala, Zoti me madhninë vet na rujt. Pesë të tjera të cilat i ka përmendur Ibn Umeri radhiyallahu anhu, do t'i përmendem inshallah të xhumën tjetër. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na rujë neve nga gjunahet e mëdha dhe të vogla. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na i fali neve të gjitha gjunahet e taksiratet. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi prej mirësive dhe begative të ti. Tja letsoj punët dhe hadhët të gjithë muslimanve kudo ku janë. Vë sallallahu a sallim vë barik ala rasulina Muhammed.